Kaj gjo, jo, ashtu lë viza, jo. Yaş. Me lame, shifë, të vjene mërë ti.
Por, ngrejo ti që se vjen, ngrejo ti më lartë. Që se vjen nga kërë jo dhe merë ti, ngrejt la ardo. O pime, jeshtë ti nga parë, o pime! Ngrejo më orë dhe pak, ngrejo. Dhe le half. Waldo, Waldo, greu mom, greu, Waldo, pse rjet je poshtë, as një iske. Greu, Waldo, ja po e kene të arin tatë, më këmë rjet je poshtë. Para koha, dhe mos brita i shpejt, frit, gjysëm. A ty do t'i i odi do vit. Jua me Leo. Pa një zbrit. Që myllet e merë ti. Oh my God.
mirë, po ma shif dhe këtu se e ke bosh gjithë kohë. Shikla, shikla! Tom, you. Lame.
Aldo, ma pe Aldo. Prit. Ariel, you number 45. Haide Liga, haide Liga, pass it game. Rukojmë lame. Si jasi në vizje, ja ku e ke? Eu sei que por ti dos coi. Vem amor. Olha-me. Aldo,
Mos më diron nga krau portës, ma e dilje, të diroj t'ikja ni. Copy. O Santi, mbyllu presor line këte nga jashtë, ha? Yeah.
tomorrow. Gjithë sulme, topi ka e djafa. Osanti, shfaqë Osanti, Osanti, nuk ka reza e aty. Merë topin e u dhe të ka që e bënd gjitha dërmoj dhe nuk mjënd pasaj, më rria t'i lartë. Thank you.
metra, greu Aldo, greu Aldo! Concentriamo questo, concentriamo, poi gira a fuori! Dilo, dilo, ogni mia brava, sono tipa!
side. Defensa ele! Aí! Droia, droia! Canário, canário, ai de canário, canário! Ei, ei! Brito Orvi, tu che fa a piè? Don Tepe! Minuto è. Ma
Iksaj! Miri vini, no, dame! Venga a porta! Yeah, yeah, yeah.
Hajde, vazhdo. Alvaro, report! Mere vetë, sa ne pa frikë. Alvaro, kërko Alvaro. Alvaro!
kanë këtu, po prema prekë shtu la par fare, më thoni mu i hap. Shut. Alim. Qo se e ketë ngrejt, ngrejt dhe ti, mos ri bosh vetëm. Mos ki pun i kanë që tërmërëjtësat. Topin para. Vazhdojt, na teje. Kur t'vi aty? Korre, e, korre! Shko
Unë një mbrojtë, sërë! Që si në lëmë? Ja, Shani në bosh të dy dhe kap tjera. Po kënar, hajte këtu! Lidi është kokë shtylla. Po e lujti në vidh. Thank you.
me par, me pas ski njëri. Ase, i djallë thimi 3-4-3. Hey, hopa!
atje. E dolën, haj. Aty, aty. Matthew, behind you! Pafalco! Deal! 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 Help Pietro! Help Pietro! Angelo! Angelo! Dyshe me tolën gjithmonë. Ka qenë bllokuar procesi. Po jo më, ai është një, ju jeni dy veta. Ja pjesua. Do. Largoj, largoj. Amin, o Amin, o Amin, o Amin. U largoj pra. Leo Iqe. Hey, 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 hey,
qendra! Bravo! Mylu pleo, mylu pleo, Frenki, Frenki! A, bravo! Kaju, e mertës, e kom me kap kravo! Topi këtim, kënar, kënar! O, kënar! Qisa largje? Kushe kapate? Po kënar, kush dhe kapjat, më tujti? Po ke unë leo. Ha? Leo. Po mbrojt atje një kundër një opresor. Ej! Hes, hes leo, shqip diagonalen, diagonalen leo, prap, diagonalen. Thank you.
tjetër. Çfarë më ka tjetër? Ledio. Avash. Olo. Ulo. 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 Ul